përshëndes të gjithëve nga studio e lajmeve në televizionin kombëtar Klan News. Do të jemi së bashku në këtë edicion informativ të radhës. Muaji i mars në fakt për çdo qytetar të Elbasanit mbart festën e ditës së verës, e quajtur ndryshe edhe festa e luleve, e cila në fakt kulmon ditën e sotme me shumë tradita. Në fakt është edhe merit e qytetit dhe qytetarëve të Elbasanit që e kanë ruajtur traditën e tyre ndër shekuj. Do të shkojmë në komunikim të drejtë për drejtë në këtë moment pikërisht në Elbasan. Do t'jemi me gazetarin ton atje, Fatos Saliu. Fatos, të përshëndes dhe të uroj gëzuar ditën e verës. Përshëndetje nga Elbasani, gëzuar ditën e verës, ku do që ndodhem shqiptarët brenda dhe jashtë të trojeve shqiptare. Unë ndodhem pikërisht në qendër të qytetit Elbasanit, aty ku për pak do të njësë edhe aktiviteti i radhës, ai që është parada e karnevaleve. Faktikisht, festimet për ditën e verës të qytetit Elbasanit kanë nisur që në datën 4 mars dhe kanë vazhduar me aktivitetet e ndryshme për të kulmuar sot me aktivitetet të cilat janë të shpërndara kudo në pikat e ndryshme të qytetit të Elbasanit. Gjatë kësaj jave të themi ka pasur aktivitetet nga më të ndryshme si kanë qenë ekspozita, koncerte, performanca, gara sportive, panajire të ndryshme. Ndërkohë që sot pas pak çastë do të nisë këtu në qendër të Elbasanit në bulevardin kryesor aq fasha do të nisë parada e karnevaleve, ndërkohë që pak çastë më vonë pastaj do të zhvillohet edhe një panajir të rreth pallatit të sportit, do të kemi edhe festivalin e ballakumeve të anvisave të Elbasanit, ka risi do të ketë një panajir bujësor pra me ekspozimin e produkteve tradicionale të zonës së Elbasanit. Mund të them që Elbasani mbetet epiqendra e kësaj feste. Siç dihet, festa e ka origjinën në shekuj, pra që kur të pare tani lirët u falishin perëndive. Fillimisht festa e ka pasur qendrën e saj në Çermeni, pastaj me kalimin e viteve është postuar dhe ka mbritur në Elbasan. Është festuar gjatë gjithë këtyre shekujve, është një festë që i bashkon faktikisht shqiptarët pa asnjë lloj dallimi, feje, krahine dhe ideje. Fatos, përpos aktiviteteve natyrisht organizuara nga bizneset dhe nga ana e bashkisë atje në Elbasan, do doja që të përqendroheshim pak tek tradita familjare dhe simbolikat, ajo që ne njohim më gjerësisht padyshim që janë ballokumja edhe veroria që vendoset një ditë përpara, në mos gaboj. Po, kjo është shumë e vërtetë, ka dita e verës ka traditën e saj, zakonisht studiuesit e ndajnë atë në tre faza kryesore, nisur edhe nga si thuash nga tradita e shekujve dhe dekadave më parë, pra ndajnë në faza të ndryshme. Faza e parë është faza përgatitore ku familjet elbasanase si thuash lidhin ato zajretet, pra ushqime të ndryshme për të festuar ditën e verës, ndërkohë që shtëpia zbukurohet dhe vendoseshin gjëra simbolike të cilat simbolizojnë begatin, si që janë degët e ullirit dhe gjërat të ndryshme pra të tilat simbolizojnë si të tuash bëllëkën dhe mirësin. Ndërkohë që faza e dytë është faza e festimeve, pra festimeve në familjet elbasanase, ku njerëzit, familja, miqësia, shoqëria mbidheshin dhe festonin deri në orët e para të mëngjesit. Dhe pastaj vjen ajo që quhet faza e piknikut, pra që është 14 marsi, ku njerëzit festojnë si në familje, por zakonisht në herët në mëngjes, pasi kryen ato ritet tradicionale, pra dalin për të festuar në qytet dhe më vonë i drejtohen piknikut. Pra pikërisht këta janë tre fazat afërsisht ku festohet dita e verës. Një traditë kjo e lashtë jo vetëm në Elbasan, faktikisht, po festohet edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë, madje edhe në trojet shqiptare. Po, edhe është e vërtet, Fatos, ndërsa do të kërkoj që të qëndrosh në linjë, pa dyshim që Elbasani mbetet edhe do të mbetet gjithmonë qyteti kryesor që festohet kjo ditë e rëndësishme, pra dita e verës dhe me shumë simbolikat e saj, por nga ana tjetër edhe kryeqyteti feston, por jo vetëm. Nga kryeqyteti do të kemi në këtë moment në komunikim të drejtë për drejtë, ndërkohë që Fatos i qëndron sërish me ne në linjë gazetarin ton Maxi Rama. Maxi, të përshëndes, të uroj gëzuar ditën e verës. Iva, të përshëndes nga bulevardi Dëshmorët e Kombit, gëzuar ti ditën e verës, por edhe të gjithë të lishikuesit e Klan News. Në fakt, aktivitetet përgjatë ditës së sotme në kryeqytet do të jenë të shumta, nisin në orën 9 në Parkun Europa, do të ketë disa mësues të jogës aty, por nuk do të jetë vetëm kjo, do të ketë edhe shumë të tjera deri në mbrëmje.
Në fakt, të gjithë kryeqyteti është konceptuar si një qendër festive, mund të themi, pasi prej sheshit Skënderbej e deri tek sheshi Nën Tereza, po ashtu edhe parku liçente artificial do të jetë i gjithë në një atmosferë festive dhe të aktiviteteve të shumta ku duhet të ëndë që janë rreth 34 aktivitete vetëm ditën e sotme, pra deri në mesnatë, çka do thotë se çdo grup mosh do gjej veten të një prej këtyre aktiviteteve dhe sigurisht të vegjël janë ata që i gëzojnë edhe më shumë kësaj dite tashmë të kthyer në traditë prej vitesh që festohet në kryeqytet. Duhet thënë, Iva, se është një ditë vere me të vërtet, pasi edhe për shkak të motit, sepse sot është një ditë shumë e bukur me diell, ndryshe nga sa që ishte thënë dhe diskutuar që mund të jetë shi apo jo, por sot është një ditë vere prej vërteti, mund të themi. Dhe tashmë kanë filluar grumbullimi i qytetarëve, duke u drejtuar kështu bulevardit Dëshmorët e Kombit, aty ku në fakt do të zërë edhe peshën kryesore të festimeve, dhe operatori ju do të na ndihmojë që të bëjmë një panoramim të këtij bulevardi tashmë për të parë, sepse janë duke bërë përgatitjet e fundit dhe pak të në zonë ku ne ndodhemi këtu në bulevardin Dëshmorët e Kombit, pra aty do të jetë vendosur një panair me produktet vendase, nëse jam e sakt apo jo. Po, është do të jetë një panair me produktet lokale, do të jetë marketi luleve, do të ketë organizata dhe agjencia kombëtare e turizmit po ashtu dhe panairi i librit, do të ketë po ashtu edhe një pjesë marketi të lodrave të fëmijërisë, si dhe një sport zone vetëm tek pjesa ku ne ndodhemi. Pra tani mututja tek pjesa e parkut të rinia do të jetë e gjitha e konceptuar për grup motion e të vegjëlve, pasi do të ketë teatrin e kukullave, do të jetë cirku i Tiranës, grupe pikturore dhe animator të ndryshëm, pra do të jetë një fest e madhe e konceptuar e gjitha vetëm për të vegjët pranë parkut të rinia, po ashtu do të ketë, nuk do të mungojnë pa diskutim edhe aktivitetet e tjera kulturore dhe artistike, gjithashtu tek parku Europa që është pranë bashkisë së Tiranës, do të jetë edhe aty, do të ketë yoga, do të ketë piktura, balona nga grup moshat e fëmijëve, ku në fakt kjo tashmë është bërë traditë prej vitesh tek ajo zonë aty. Do të jetë një ditë festive shumë e bukur, edhe pse duket sikur ende nuk ka nisur asgjë, duhet thënë, pasi janë duke bërë përgatitjet e fundit edhe gjitha, po themi, personat apo njerëzit të cilët janë pjesë e panajireve të ndryshme, janë duke bërë në stendat e tyre gati përgatitjet e fundit në mënyrë që nga ora 10 të jetë gjithçka gati, pra dhe deri në mesnatën e mbrëmjes së sotme. Do të jetë në fakt maksi një ditë festime shpërgjatë gjithë ditës së sotme, por nga ana tjetër, e gjitha kjo në fakt ka çuar edhe në kufizimin e disa akseve për të pasur gjithë këtë realizim të këtyre festave në lokacione të ndryshme. Nga ana tjetër, policia e bashkisë, por jo vetëm, janë në dispozicion që kjo ditë të mbar vaj ashtu siç duhet. Po, është e vërtetë, është njoftuar që prej ditës së djeshme, si nga policia e shtetit, po ashtu edhe nga policia bashkiake, që do të ketë kufizim të qarkullimit të automjeteve, paktën prej mëngjesit të sotëm edhe deri në mesnatë, kryesisht në pjesën e bulevardit Dëshmorët e Kombit dhe më konkretisht nga pjesa e Ministrisë së Brendshme dhe pedonales ku ne ndodhemi tani e deri në fund të sheshit Nën Tereza, nuk do të ketë qarkullim të automjeteve, pra do të ketë vetëm automjetet e emergjencës dhe sigurisht kalimtarët dhe përdoruesit e biçikletave nuk pengohen nga kjo pjesë, pra nuk bllokohen. Megjithatë, janë edhe disa nga rrugët lidhse me bulevardin Dëshmorët e Kombit, të cilat do të vijojnë të jenë të bllokuara për gjatë ditës së sotme, kjo për shkak të aktiviteteve, pra për mbarvajtjen e aktiviteteve të shumta. Dhe ndërsa të gjitha rrugët e tjera janë të hapura për të gjithë qytetarët përpos këtyre që ne përmendëm më sipër. Megjithatë, Iva, një pjesë tjetër ku do të ketë festime është edhe zona e pazarit të ri në kryeqytet, ku do të ketë festime kryesisht për të rinë dhe të rret, ku do të ketë aktivitete me artistë të ndryshëm, por artistët, po themi më në Z, janë shpërndarë në zona të ndryshme të kryeqytetit, pasi do të kemi Orgesa Zaimin pranë parkut të liçenit, do të kemi në bulevardin Dëshmorët e Kombit, Valbona Memën, Gjencila Myrtezajn dhe gjithashtu do jetë edhe Elton Deda pranë zonës pazarit të ri, pra e gjithë dita sotme do të ketë aktivitete pa fund si që është bërë tradit tashmë për çdo grup mosh. Në fakt e njëta situatë, por pa dyshim ndoshta edhe më e bukur, do duhet të thëni takon Elbasanit apo jo, Fatos, pritet të ketë një numër të lartë besoj vizitorës sot. Po, si çdo vit në Elbasan vin mijëra vizitor nga të katra anët e Shqipërisë, por ashtu edhe nga trojet shqiptare, vin miq edhe nga jashtë vendit, pra është një festë tradicionale
e cila është kthyer në traditë, është ta tradita të hershme, kështu që në qytetin e Elbasanit në këtë ditë ka një mbi popullim. Pra, faktën rreth besohet që rreth 200 mijë vet mund ta vizitojnë Elbasanin gjatë kësaj dite. Aktualisht në vendin në cilin ndodhen, pra në sheshin kryesor Genscher, kanë filluar të grumbullohen qindra mijëra qytetarë, të cilët do ndjekin performancën e karnevalëve siç e njoftova pak më parë. Ndërkohë që pas festimeve, gjithë atyre festimeve që unë përmenda, pra këtyre panajireve, siç është ai zejeve, ai monokumeve, ai ekspozitave të ndryshme, më pas do të drejtohen në piknikun. Faktikisht, gjatë mbrëmjes kaluar ka pasur një koncert të madh festiv në qendër të qytetit të Elbasanit, ku kanë performuar këngëtar të muzikës, këngëtar të njohur të muzikës popullore dhe të lehtë, DJ të ndryshëm, veç që ka kulmuar me hedhjen e fishek zjarreve në qendër të qytetit, pra një atmosferë vërtet festive në Elbasan. Pra, ka në një ditë si festa e ditës verës në Elbasan, ka një mbi popullim të jashtëzakonshëm. Kështu që edhe masat e marra qoftë nga policia e rendit, pra drejtoria e policisë qarkut Elbasanit, pa ashtu edhe nga policia bashkiake, janë maksimale. Pra ka rregull dhe qetësi faktikisht sa i përket trafiku të themi në qytetin e Elbasanit. A janë bllokuar akset kryesore që lidhin nga stadiumi deri tek një majë dhe vazhdon deri tek Kura e Zaranikës, pa ashtu edhe një pjesë e shesheve dhe bulevardeve, mira kam bulevardeve kryesore të qytetit të Elbasanit, në mënyrë që njerëzit kenë mundësi të shijojnë dhe të festojnë këtë ditë. Patos, por gjithsesi, përgjatë ditës përqendrimi më i madh besoj do duhet të jetë në qytet brenda, por edhe rrethinat besoj nuk marrin jo pak vëmendje. Kemi Gjinarin, janë shumë fshate të tjera atje përreth që ofrojnë edhe strukturat e tyre të agroturizmit, por jo vetëm, edhe festën tradicionale në këtë rast. Po, kjo është shumë e vërtetë. Pra, njerëzit, domethënë miq, mysafirët, gjithë vizitorët që kanë mbërritur për të festuar në qytetin e Elbasanit, pasi të themi marrin pjesë në këto festime, shijojnë këto festime në të organizuara më së miri të themi në qytetin e Elbasanit, më pas do të drejtohen piknikut përreth Elbasanit ka disa pika turistike të cilat frekuentohen, por gjithashtu edhe kodat gjelbëruara siç është Krasa, siç është Kraba, po ashtu Bysheku. Pra ka disa pika turistike të cilat frekuentohen dhe njerëzit dalin edhe në piknik dhe ku festojnë në mënyrë të organizuar si familje, po edhe si shoqëri edhe si miqësi. Pra pas festimeve vjen faza e piknikut, ajo e drekës, të cilët shijohen ato gatime të themi tradicionale të ditës së verës dhe natyrisht i përmbyllën atë që ju e thatë në lidhje me ballakumën me ëmbëlsirën karakteristike të Elbasanit, për të cilën unë përgatita një speciale të veçantë, një nga ambisat më të vjetra edhe do të kemi do të kemi mundësi ta ndjekim këtë speciale pikërisht në këtë momente. Fatos Alliu, Maxi Rama, ju falenderoj për atmosferën që përcollët nga Tirana dhe Elbasani në këtë ditë të verës. Dhe për të mbetur tek kjo ditë e rëndësishme, ballokumja e ditës së verës gjendet masivisht në treg, por asnjëra prej tyre nuk mundet të ketë shijen e asaj të tradicionale së Elbasanit. Klan News ka qenë në shtëpinë 86 vjeçares Lendina Byllyku në Elbasan, e cila tregoi se si përgatitet ky simbol i festës me enët e vjetra, por në kushte artizanale. Elbasani konsiderohet si epiqendra e ditës së verës. Festa pagane vjen nga thellësia e shekujve dhe ky qytet ka një traditë të veçantë në festimin e kësaj feste. Gjithashtu kjo festë simbolizohet me mbështirën tradicionale që është ballakumja. Lëndina Byllyku është 86 vjeç dhe është ndoshta nga të fundit anvisa në Elbasan që ende gatuan ëmbëlsirën tradicionale të ditës së verës në kushte artizanale si dikur. Nën Lëndina na tregon se si festohej dikur dita e verës në kohën kur ajo ishte fëmijë, si gëzonin e festonin në familje edhe në qytet. Mbaj mend që e vogël që nana jon për ditën e verës në lanë të fëtyrën me ujin e vezës. Pastaj mërë të një kongje të rëndafili, o gjethet të rëndafilave, në i fërkon të prapë në fëtyrë për të qenë të bashkë e të shëndetshëm. Më vonë, bashkë me të afërmit, me shoqet e rrugitës, lagjes, niseshim për në piknik. Pikniku i Elbasanit ishte i mbarë qytetit, të vegjël, të mëdhej, ato që ishin më të kamur, ato më të varfër, të gjithë
ishin në piknik ditën e verës bashkë. Nën Lëndina shpjegon në detaje të gjitha proceset që ndiqen për ballokumen dhe zbulon kështu formulën e veçantë të përgatitjes së saj. Me sekreteve janë edhe enët prej bakri, që ajo i ruan me shumë kujdes ndër dekadash. Jo në çdo enë bëhej ballokumja. Ajo kryesisht bëhej në enë bakri. Ato enë bakri mrena të pakallajizura, të kuqe në ngjyrën e bakrit. Dhe shumë veta i ruanin këto. Edhe unë i kam rujt, ashtu si që i kam gjetë këtu, i kam rujt, i kam edhe sot e kësaj dite. Në tavolinën e punës, ajo ka të gjithë përbërësit, dhe çdo gjë është gati për gatimin e ëmbëlsirës karakteristike. Për të gatuar ballakumet e vërteta në Elbasan, përdoret një kile sheqer, gjysmë kile gjalë, 7 ose 8 vezë të freskëta dhe një kile miell misri i bluar imët fare. Kjo është tenxherja ku do t'i rrafin ballokumet me lugë druri. Punohen në mënyrë artizanale këto. Në fillim kam shkrirë gjalpin, gjysmë kile gjalp, e fusim në tenxhere. Gjalpi duhet pa kryp. Pastaj, pusim sheqerin. Tani, e rrafim duke e majtur lugën në këtë mënyrë. Vjen kështu për qark, duke e sjellë për qark, gjalpi duhet i vakët, dhe e rrafim për 20 minuta, ose i gjysore, bëhet i tashi. Dhe njëra ma tenxhere, tjetra e re. Rritet kjo, dhe e sa të bëhet si shkumë, si akullore. Pastaj, fillojmë kushin vezës një nga një. Por nevojitet edhe fuqi për të trazuar masën e brumit. Ha se ju ndihmoj dhe unë. Po ta majo tani. Në fund fare, mas e kemi mbaru gjithë vezë, kushim i lëvoz vezë me qumësht. Ose me ujë finje. Tani do t'i fusim miellin, habash, habash, jo me forcë, duke trazuar nga dalë. Tani i lyj durat pak me gjelp, edhe i vendos në tepsi. Gjithsej, unë bëhen 10-12, si mas dëshirës t'i bash të më vaja. Do piqen me 120 gradë, disa gjysore, pastaj do filloj të ngrej. Tashmë ballokumja e pjekur është gati të shijohet dhe të përdoret për dhurata. Dita e verës është festa që i ka bashkuar njerëzit pas një dallim. Simbolizon gjelbërimin, mirësinë, begatin, paqen dhe lumturinë, sepse i mbush njerëzit me një ndjenjë të veçantë me një gëzim shpërthyes shpirtëror. Kulmimin dita e verës e ka më 14 mars. Ecim më tej me të tëra zhvillime, një tërmet i fortë me magnitud 5.3 ka rënë në mëngjesin e sotëm në veri të Malit të Zi. Lëkundjet u ndjen edhe në shumë qytete të Shqipërisë deri në Tiranë. Epiqendra e tërmetit ishte në një zonë të pabanuar pranë Nikshiqit dhe në një thellësi prej 14 kilometrash. Nga raportimet paraprake nuk ka persona të plagosur, ndërsa janë duke u verifikuar nëse janë shkaktuar dëme të mëdha në ndërtesa.
Kryeqyteti është gati të presë ditën e verës, sot pritet të ketë 10 aktivitete për çdo grup mosh, nga mëngjesi deri në mbrëmje. Bulevardi i Dëshmorët e Kombit do të jetë qendra e festimeve ku pritet të jenë të pranishëm qytetarë të shumtë, por edhe turistë të huaj. Mbi 35 aktivitete të ndryshme dhe për çdo grup mosh do të zhvillohen në Tiranë përgjatë ditës së verës, duke nisur nga sheshi Skënderbej, Bulevardi Dëshmorët e Kombit e deri te sheshi Nën Tereza. Dhe fillojmë në sheshin Skënderbej me një panair automjetesh, ku do ekspozohen koleksioni makinave retro, motorat Vespa, Harley, automjetet off-road, po gjithashtu dhe forcat armatosura të instalojnë në qendër të sheshit Skënderbej një tank. Gjithashtu kjo zonë do i dedikohet edhe fëmijëve, që të cilët do ndërtojnë balona dhe do mundohen të ngrejnë, të ndërtojnë dhe të ngrejnë vetë gjithashtu, do ketë ekspozit pikturash për rreth gjithë parkut Europa. Parku Rinia dhe instalacioni rest do jenë të vendosura dy stage për programet ndryshme artistike. Mund përmend disa nga artistët e mirënjohur si Artiola Toska, Xhensila Myrtezaj ose Valbona Mema, që do jenë pjesë e këtyre festimeve. Do të ketë edhe një markat të artizanëve dhe prodhimeve bujqësore të zonës, si dhe mjaft sporte të ndryshme. Nuk do ketë vetëm qytetarë nga Tirana, po edhe vizitorë dhe turistë nga qytete të ndryshme do jenë pjesë e këtyre festimeve tona. Për të vazhduar, ke Hotel Dajti, si zakonisht që vendosim panajirin artizanëve dhe prodhuesit lokal, do ketë markat lulesh. Gjithashtu fëmijët do kenë aktivitetet e tyre me lëra popullore dhe sporte rekreative, për të vazhduar më poshtë me një markat edhe për fëmijët, të cilët do inkurajohen që të sjellin lodrat e vjetra, të shesin ose të falin atë ditë. Për mbarvajtjen e aktiviteteve të ditës së verës, do të ketë edhe ndalim qarkullimit të automjeteve përgjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit dhe disa arterieve që lidhen me të deri në mesnatën e 14 marsit. Dita e premte, 15 marsi, do të jetë ditë pushimi për të gjithë punojësit e administratës. Njoftimi është dhënë nga vetë kryeministri Edi Rama në platformën X. Me këtë vendim të Këshillit të Ministrave, u japi mundësi të gjithë punojësve të shtetit që nuk janë pjesë e funksioneve kritike të marrin një ditë më shumë pushim mes ditës së bukur të verës dhe fundjavës, që gjithsesi e kanë pushim. Gëzuar ditën e verës, shkruan kreu i qeverisë Edi Rama në postimin që e shoqëron edhe me vendimin e qeverisë. Kjo ditë do të zëvendësohet në një nga ditët e pushimit brenda 6 mujorit të parë të këtij viti, thuhet në vendimin e qeverisë. Flasim për politikë, mbledhja e konferencës së kryetarëve parashikuar që të mbahej ditën e djeshme është shtyrë, kjo për shkak se ende nuk është arritur dakordësia për objektin e hetimit të dy komisioneve, atë të ndërhyrjeve në sistemin TIMS dhe konvencionet në shëndetësi. Objekti i hetimit për dy komisione hetimore që kërkon Partia Demokratike për sistemin TIMS dhe konvencionet në shëndetësi janë për shkak që diskutime në konferencën e kryetarëve të shtyhen për një ditë tjetër, ende të pa përcaktuar. Takimi ishte parashikuar të zhvillohej këtë të mërkur në orën 13, një ditë pas arritjes së marrëveshjes në parim mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike për të dhënë fund kaosit në jetën parlamentare. Kërkesa për ngritjen e dy komisioneve hetimore u planua nga majoranca, por me kushtin që të zhvillohej në ligjin e ri të ndryshuar nga vetë ata, një ligj që Gazmend Bardhi dhe deputetet e tjerë të Partisë Demokratike e kundështojnë dhe e kanë dërguar në gjykatën kushtetuese. Madje, sipas Gazmend Bardhit, këto komisione nuk mund të ngrihen pa u shprehur gjykata. Për reformën zgjedhore, konsensusi ishte më i lehtë, përsa kohë që pas datës 21 mars nuk do të ketë një komision që bashkëkryetar të Partisë Demokratike Kain Keleda Libejin. Diskutimet parashikohen të kalojnë në nën komisionin për reformat, një organ i ri në parlament me përfaqësues nga grupimi Gazmend Bardhit dhe Partisë Socialiste. Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas dakordësisë me Partinë Demokratike për ngritjen e dy komisioneve hetimore, sipas kreut të qeverisë nuk është një pazar me non grata dhe se kërkesat e deputetëve të Partisë Demokratike do të pranohen vetëm sipas kornizës kushtetuese. Arritja e një dakordësie me socialistëve dhe demokratëve në kuvend nuk përkthehet si pazar nga kryeministri Rama. Në përgjigje të gjithë kritikëve, kryeministri sqaron se majoranca nuk është tërhequr nga qëndrimi i kahershëm për bashkëpunimin me Sali Berishën. Të
Të gjithë idiotët e dobishëm janë sulur socialeve e kanaleve për të thënë se paskër kemi gëlltitur që kemi thënë dhe po bashkëpunokemi me nongratën. Pse jemi dakord që si pas kornizës së përcaktuar nga gjykata kushtetuese, të miratojmë komisionet timore brenda kësaj kornize. Nëse deputetë të kuvendit që mbledhin firma për të ngritur një komision hetimor e bëjnë kërkesën brenda asaj kornize, ne s'kemi as të drejtën, as arsyen, as mundësinë që ta refuzojmë. Çfarë ka këtu për të vënë kujen përveç nevojës për të helmuar publikun me akuzat dhe shpifje krejt të pabaza mbi Medemek, pazarin me nongratën, i cili thjesht nuk ekziston? Komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore nuk e sheh as pak si domosdoshmëri, madje as ndryshimin me ngulm të kodit zgjedhor. Edhe pse komisionin bipartizan të reformës zgjedhore e kemi thënë prej disa kohësh, nëse nuk pjell asgjë vetë sherrët e shamatës së tyre, deri kur të mbyllet afati, do të mbyllet edhe komisioni, e kjo punë do t'i mbetet kuvendit, ku po nuk u arrit dot ndonjë mirëkuptim për ndryshimet e ligjit dhe s'ka numra në sallë për të votuar ndryshime, do të shkojmë në zgjedhje me ligjin që kemi. Rikthimi në normalitet të opozitës sa i përket jetës parlamentare, Edi Rama e konsideron çështje të brendshme të tyre. Ah, nëse ata që do të digjin parlamentin kanë ndërruar mendje dhe duan të rikthehen në punë, ne as nuk i pengojmë dot, as nuk duam të pengojmë të reflektojnë. Përkundrazi, na vjen mirë që ta bëjnë. Kjo është e gjitha dhe ne jemi ata që ishim, aty ku ishim, me po ato qëndrime që kishim, jo sepse është gabim të ndryshosh qëndrim, por sepse në këtë nuk ka asgjë për të ndryshuar në qëndrimin ton. Çudi që se mësuan dot që Partia Socialiste është gjithnjë tre hapa përpara dhe në fund të gjitha xhirot bosh përfundojnë po në pikën ku nisin, tre hapa mbrapa nesh. Të martën, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike u dakordsuan në parim për ngritjen e dy komisioneve hetimore që kërkohen nga opozita, çka do të bëjë që Partia Demokratike t'i jap fund kaosit në komisione dhe parlament. Përsa i përket këtij pakti, demokratët janë darë në qëndrime, Gazmend Bardhi deklaroi se nuk ka marrëveshje me Ramon, por dialog, ndërsa Saljani theksoi se Partia Demokratike nuk ka fituar asgjë dhe se ishte lëvizje e gabuar. Kryetari i grupit parlamentar i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi thotë se ngritja e dy komisioneve hetimore dhe të nën komisionit për reformat nuk janë në kuadër të një marrëveshje me Partinë Socialiste, por të një dialogu opozit-majorancë. Edhe pse konferenca e kryetarëve e parashikuar për të zhvilluar këtë të mërkurë u shty, Bardhi sqaron se palët ende janë duke punuar për konkretizimin e pikave që dy kampet politike janë dakordsuar. Nuk ka asnjë marrëveshje me Edi Ramën. Ka një dialog në konferencën e kryetarëve dhe me institucionet brenda kuvendit për t'i dhënë zgjidhje situatës në kuvend. Jemi duke punuar për të treja çështjet që diskutuam dhe ram dakord djen në parim, e ripërsëris grupi parlamentar i Partisë Demokratike i qëndron dakordsisë në parim. Jo të gjithë deputetët e grupit të Partisë Demokratike janë dakord me marrëveshjen e Partisë Socialiste, por deputetin Ervin Saljani, Partia Demokratike ka dalë humbur nga negociatat, teksa thotë se me kryeministrin Edi Rama nuk mund të ketë marrëveshje. Nuk është një marrëveshje që i shërbën interesit të demokratëve. Çdo marrëveshje me Edi Ramën në këtë vështrimin tim është e papranueshme sepse është njëri që nuk i mban marrëveshjet. Çka kemi fituar që kemi shkuar aty ku refuzonim deri tani? Zgjidhja është ose vazhdimi i rrugës që ne kemi me përballje ose qendresa deri në realizimin e një kërkese që burojnë gjithë tjerat, rikthimi në shinat e kushtetueshmërisë të parlamentit, zbatimi i ligjit dhe i rregullore së kuvendit. Bardhi zgjodhi të mos komentonte qendrimin e Saljanit, secili është i lirë të shprehë mendimin e ti, Zoj Saljani ka shprehë mendimin e tij në dritë plot edhe në mbledhjen e grupit, që kështu s'ka asnjë koment në këtë drejtim. Marrëveshja mes Partisë Socialiste dhe Rithemelimit është cilësuar nga Partia Demokratike që drejtohet nga Basha si një tjetër pazar Rama Berisha. Kryeministri Rama vjoj turin e ti në Pogradec ku kërkoi t'i bashkohen Parti Socialiste edhe ata që kanë bindje të tjera politike. A i theksoj se partia që drejton është e vetmja forcë që sjell progresin e Shqipëris. Kryeministri Edi Rama ju rikthyr në Pogradec një prej tezave që e solli në pushtet në vitin 2013, ato për tezë së majtës dhe së djatës. Si shembull solli Shkodrën, ku Partia Socialiste rezultoi triumfuese në zgjedhjet lokale. Tu japim njerëzve për tej kufive partijak, pra konkretisht tu japim edhe atyre që i kemi në të njëjtën lagje, i kemi në të njëjtën godin banimi, i kemi përballë derës ku jetojmë, dhe që kanë qënë vimësisht nga anët e tjera të politikës, mundësin që të përfshien në Partinë Socialiste drejt për drejt dhe ose të
zgjedhin anën tonë. Kudo ku kjo ka ndodhur, ka qenë në të mirën e komunitetit. Ka qenë në të mirën dhe të atyre që vendosmërisht e kanë refuzuar idenë se mund t'i japin Partisë Socialiste mandat për të qeverisur komunitetin e tyre apo vendin. Dhe shëmbujt janë kuptim plot. Shëmbulli më kuptim plot është Shkodra. Duke i referuar zgjedhjeve parlamentare të vitit të ardhshëm ku kërkon mandatin e katërt qeverisës, Rama u kujtoi shqiptarëve se votimi për një forcë tjetër përveç Partisë Socialiste do t'i lë gjërat në vend, madje ato do të degradojnë sipas tij. Momentin që ti i beson Partisë Socialiste drejtimin e një komuniteti, ti ke garancinë që do të ketë ndryshime pozitive. Ky është fakt. Ashtu si kundër, sa herë që e kundërta ka ndodhur dhe fatet e komunitetit, apo dhe të vendit, po flasim për komunitetin me gjemi të mbërhetec, i janë lënë dikujt tjetër, komuniteti vetë ka parë që gjërat kanë ngecur. Për ta thënë me një fjalë të butë, se në shumë raste gjërat jo vetëm kanë ngecur, por edhe kanë degraduar. Gjatë qëndrimit në Pogradec, kryeministri vizitoi pallatin e rilindur të sportit Arefi Berberi, një investim i Ministrisë së Arsimit dhe Sportit që sipas tij do të ofrojë ambiente të reja për të gjitha disiplinat e sporteve me dorë, si dhe sporteve të forcës. Ish kryeministri Sali Berisha ka reaguar për marrëveshjen me Partinë Socialiste për ngritjen e komisioneve hetimore dhe të nën komisionit për reformat. Nga dritarja e banesës, Berisha tha se opozita do të bëjë gjithçka për të mbrojtur të drejtat e saj kushtetuese. Ai theksoi se Partia Demokratike nuk do ta bojkotojë parlamentin pasi në këtë mënyrë do të përfitonte majoranca. Berisha tha se Rama ka frikë nga komisionet hetimore. Këshilli i ministrave vendosi në mbledhjen e ditës së djeshme të emëroj në detyrën e prefektit të Vlorës Vangjel Tavon, ish deputet dhe ish ministër i shëndetësisë. Nga kjo detyrë u shkarkua Flamur Mamaj. Po ashtu në këtë mbledhje u shkarkua edhe prefektja e Fierit Raimonda Balilaj, e cila është nën hetim nga SPAK për shkelje të barazisë në dy tendera për gjatë kohës që ajo mbante detyrën e kryetare së bashkisë së Patozit. Në prag të samitit të liderëve europian, ministri Igli Asani ka kërkuar që të mos ketë vonesa në procesin e integrimit. Humbja e Ballkanit perëndimor sipas tij do të dëmtonte seriozisht besueshmërinë e Unionit. Nga Akademia Diplomatike e Budapestit, ministri për Evropën dhe punët e jashtme Igli Asani apeloi liderët evropian që të shmangin vonesat në procesin e integrimit. Humbja e Ballkanit perëndimor sipas Asanit nuk është një opsion për Bashkimin Evropian, pasi kjo do të dëmtonte seriozisht kredibilitetin e tij. Roli i Shqipërisë në promovimin e bashkëpunimit rajonal përmes procesit të Berlinit, angazhimi i saj me armiqt historik, është në rrezik të kostove politike brenda vendit dhe nëpërmjet shqiptarëve në rajon. Dëshmon angazhimin tonë në idenë nxitjes së bashkëpunimit dhe marrëdhënieve të fqinjësisë së mirë, ka një rënje të mbështetjes për procesin e integrimit në Bashkimin Evropian dhe rënje të besimit në Bashkimin Evropian. Dialogu Kosovë-Serbi duhet të ecë përpara dhe gjendja e Bosnjë-Hercegovinës duhet të trajtohet urgjentisht. Zgjidhja e këtyre dy situatave do të heqë padyshim dy pengesa të rëndësishme në rrugën e integrimit dhe bashkëpunimit rajonal. Ministri Asani theksoi se sot rajoni ynë gjen veten në një moment veçanërisht të paparashikueshëm, ndërkohë që integrimi në Bashkimin Evropian është garancia e vetme për një Ballkan perëndimor, paqësor, të sigurt dhe të begat. Krye diplomati shqiptar nënvizoi rëndësinë e miratimit të një qasje të qëndrueshme strategjike nga ana e Brukselit për rajonin ton, për integrimin e shpejtë të tij në familjen evropiane.
E cimotej me zhvillimet nga kronika policia e shtetit nisim brëmjene të mërkurës një operacion për të ekzekutuar 11 urdhër areste të lëshuar nga Prokuroria e Sarandës për zyrtar dhe izyrtar të hipotekës, legalizimeve dhe inspektoriatit të ndërtimit. Ata dyshohet se kanë shpërdoruar detyren lidhur me leje ndërtimi, legalizime apo mosveprime në zonën bregdetare të Ksamirit dhe të Sarandës. Të paktën 8 prej zyrtarve janë arrestuar nga policia ndërsa operacioni vijon. Hetimet ndaj zyrtarëve dhe ish drejtuesve të hipotekës dhe legalizimeve kanë nisur nga Prokuroria e Sarandës disa kohë më parë. Mësohet se urdhër arrestet janë lëshuar për dy ish drejtor të kadastrës së Sarandës vitet e fundit dhe për ish drejtorin e Luiznit, ndërsa personat e tjerë janë inspektor të inspektoriatit kombëtar dhe vendor të ndërtimit dhe ish punonjës të agjencisë së legalizimeve. Atentati në Shkodër u krye nga 4 persona, ndërsa 3 të rinj shpëtuan mbi 100 plumbave. Punojësi i policisë dhe kunati i tij morën një plumb në bark, ndërsa gjatë dëshmisë në spital deklaruan se nuk i pan autorët. Të rinj në fshatin Grudu qulluan nga 3 persona, ndërsa një i katërt i priste në makinë. Policia gjeti rreth 100 gëzhoja plumbash Kalashnikovi në vendngjarje. 28 vjeçari Gjergj Ndështiqaj dhe kunati i tij morën nga një plumb në bark, ndërsa ka shpëtuar pa u lënduar personi tret që ishte me ta. Ndështiqaj është punonjës policie dhe aktualisht vijon studimet në Akademinë e Sigurisë. Ai ka pasur armën e shërbimit, por nuk i është kundërpërgjigjur autorëve. Para një viti ka punuar në Dukagjin, ku policia ka zhvilluar disa operacione të suksesshme kundër mbjelljes së kanabisit dhe pikërisht dyshimet e para janë se 28 vjeçari ishte objekt i atentatit. Policia ka shoqëruar rreth 20 persona, por ata janë lënë të lirë pas marrjes në pyetje. Dy të plagosurit kanë dëshmuar nga spitali se nuk kanë konflikte, ndërsa nuk kanë mundur të shohin autorët për shkak të errësirës. Sapo zbritëm nga makina, dëgjuam të shtëna armësh. Nuk kemi arritur që të shohim se kush ishin ata që na qelluan. Nuk kemi konflikte dhe nuk e dim arsyen pse na qelluan. Në momentin kur nisën të shtënat, kemi dal nga makina me shpejtësi dhe qëndruam pas saj. Autorët dyshohet se kanë qenë të maskuar dhe pamjet e kamerave të sigurisë nuk kanë ndihmuar hetuesit për identifikimin e tyre. 30 minuta pas ngjarjes, autorët dogjën mjetin Renault, brenda të cilit u gjetën dhe armët Kalashnikov. Dy ndodheshin në sedilje, ndërsa arma e tretë në bagazh. Ata u dërguan në policinë e Shkodrës për ekspertim më të specializuar për shkak të breshërisë së plumbave, mori flak dhe makina të rinjve. Kryet ekstradimi i parë nga Dubai, Bruno Çobo, do të përballet me drejtsinë shqiptare pasi akuzohet si pjesë e një grupi mashtruese që kanë përfituar 4.7 milion euro nëpërmjet call centerave. Ekstraduhet nga Dubai në Shqipëri një person i cili ishte i shpallur në kërkim ndërkombëtar. Bruno Çobo, 28 vjeç, mbërriti në vendin tonë në orën 11:10 të paraditës së të mërkurës nëpërmjet një fluturimi direkt nga Dubai. I riu akuzohet si pjesë e një grupi që ka mashtruar mbi 1000 persona në Itali nëpërmjet call centerave duke përfituar shumën prej 4.7 milion eurosh. Konfirmimi për ekstradimin e Çobos erdhi pranë Interpol Tirana të martën. Interpol Abu Dhabi informoi autoritetet shqiptare se 28 vjeçari do të ekstradohet dhe dosja e tij në Dubai mbyllet. Ndonse Shqipëria nuk ka marrëveshje të mirëfillt ekstradimi me Emiratet e Bashkuara Arabe, ministri i Brendshëm shpjegoi rrugën që u ndoq për 28 vjeçarin. Ekstradimi i thjeshtuar ka të bëjë me një metodë që kanë në vetvete një komunikim mes Interpol Tiranës dhe Interpol Abu Dhabit. Dhe bëhet fjalë për një deportim. Pala e Emirateve të Bashkuara e sjell deri në aeroportin e Dubai dhe nga ai moment dhe më pas përmes avionit dorëzohet në aeroportin e Rinesit. Rasti i sotëm jep fund konsiderimit të edhe të këtij vendi si një oazë i fshehur për t'u shmangur drejtësisë dhe në këtë mënyrë japim fund një kulturë pandëshkueshmërie e cila do të vazhdojë të intensifikohet. Shqipëria pritet që pas një muaji të nënshkruajë zyrtarisht marrëveshje me Emiratet e Bashkuara Arabe sa i takon çështjes së ekstradimeve. Në seancën për shpërthimin në Gërdes ka pasur debat mes SPAK dhe avokatëve të mediut për mënyrën e marrjes së dëshmisë së shtetasve amerikan. Ish ministri i mbrojtjes deklaroi se do të flasë në fund të procesit pasi të kenë mbaruar dëshmitarët dhe të jenë shqyrtuar provat. Fatmir Mediu ka kërkuar në seancën e së mërkurës që të pyetet në fund të procesit pasi të kenë përfunduar dëshminë të gjithë të thirrurit nga gjykata dhe të jenë shqyrtuar provat duke refuzuar kështu prokurorët e SPAK. Mendoj që është në shërbim të vërtetës
që unë të pyetem në fund procesit, ku e kanë kërkuar dhe avokatët e mi, ku ka drejt dhe prokuroria të pyesi, ka drejt dhe gjykata, ka drejt dhe familjarët. Pse në fund? Sepse mendoj që është mirë që gjithë secili të gjithë rrethanat të drejtë, rrethanat dhe faktet e dëshmive, por njëkohësisht edhe argumentat do të thënë shkresor. Dhe kjo e bën më të plot dhe më të qartë edhe raportin tim me procesin. Mediu deklaroi se marra në pyetje tani do të shërbente vetëm si statistik. Unë nuk jam këtu për të bërë prokuroria statistikën në qoftë edhe gjykata. Po jam për të shkuar të vërtetës deri në fund pavarësisht se procesi është tërësisht i paligjshëm. Mediu deklaroi se asnjë nga dëshmitarët nuk ka folur kundër tij në gjykatë. Ai theksoi se ministri i mbrojtjes nuk ka përcaktuar vendin e demontimit, nuk ka përcaktuar kalibrat dhe nuk ka përgjegjësi për zbatimin e rregullor së trajtimit të municioneve. Gjatë seancës pati një përplasje mes prokurorëve dhe avokatëve të mediut dhe të familjarëve të viktimave. Debati u zhvillua për mënyrën e marrjes së dëshmive të 5 shtetasve amerikan. Prokurorët kërkuan që përgjigjet prej tyre të merreshin nëpërmjet letërporosive, pasi është e vështirë nëpërmjet videokonferences për shkak të kushteve teknike, por edhe për shkak të diferencës së orës, por ky qëndrim u kundërshtua nga avokatët. Dëshmitari i vetëm i paraqitur në seancën e së mërkurës ishte Dashnor Çaushi, ish anëtari i Komisionit të Kategorizimit të Municioneve, i cili nuk pranoi të fliste. Një grua ra në prangat e policisë pasi akuzohet se ka shtyrë një të mitur të konsumonte lëndë narkotike. Rasti 12 vjeçarit u denoncua në emisionin Stop në televizionin Klan. I mituri prej 4 muaj shlargoi nga shtëpia dhe vitte banesa të ndryshme për të siguruar para në mënyrë që të blinte drogë. Një 33 vjeçare u arrestua nga policia e Tiranës pasi akuzohet se nxiti një 12 vjeçar të konsumoi lëndë narkotike. Rastin e fjalë u denoncua në emisionin Stop në TV Klan. Pas publikimit të rastit, seksioni për hetimin e narkotikëve nisi hetimet dhe ndaloi 33 vjeçaren. Ishte vetë nëna e djalit 12 vjeçar që tha se ajo bashkë me të vëllain kishin konstatuar një grua që ushet lëndë narkotike të miturve. Sipas nënës, djali i saj prej 3-4 muajsh larguhet nga banesa dhe për të siguruar lëndën narkotike vjedh në shtëpi të ndryshme. I miturit studionte në shkollën nënvjeçare Hasan Prishtina, por drejtoresha dhe psikologja e shkollës thanë se situata për nxënësin e fjalë është jashtë kontrollit dhe nuk japi një zgjidhje. Gjatë kësaj kohe, 12 vjeçari u dërguar në një qendër riabilitimi, por e braktisi edhe atë. Pas rigjetjes, i miturit u dërguar në spitalin psikiatrik, për shkak edhe të çrregullimit të sjelljes u largua sërish. 33 vjeçaria e arrestuar nga policia rezulton se është proceduar për shitje droge edhe gjatë operacionit kombëtar Tempulli 1 dhe aktualisht është në proces gjykimi në gjykatën e Tiranës në gjendje të lirë. Sipas të dhënave të publikuara nga Eurostat, rezulton se Shqipëria ka një rritje të net qëndrimeve në 56.8%, nivel rekord krahasuar me vendet e Bashkimit Evropian, pas vendit ton renditet Malta dhe Kipro. Viti 2023 shënoi jo vetëm numër të lartë të turistëve, por edhe rritje të net qëndrimit. Të dhënat e fundit të publikuara nga Eurostat për net qëndrimet në akomodime turistike për gjithë Europën tregojnë se netët e kaluara në strukturat akomoduese gjatë vitit 2023 në Shqipëri mbajnë rekord. Ato u rritën me 56.8% në krahasim me vitin 2022, ndërsa ishin 84.7% më të larta se sa në 2019, përpara se të fillonin kufizimet e pandemisë. Rritja e kohës së qëndrimit të turistëve në Shqipëri është shumë e lartë në krahasim me mesataren e Bashkimit Evropian, por edhe me shtetet e tjera të Evropës. Mesatarja e BE-s ka një zjarrim prej 6.1% të netëve të qëndrimit në 2023-shin në raport me 2022-shin, ndërsa në krahasim me 2019-ën rritja është 1.4%. Shteti dytë me rritjen më të lartë të net qëndrimit pas Shqipërisë është Malta me 20.5% dhe Kipro me 20%. Rritjet e lartë u shënuar si për turistët e brendshëm, ashtu dhe për ata ndërkombëtar. Në 2023-shin, net qëndrimet e vizitorve të huaj në Shqipëri u rritën me 81.7% nga minus 0.3% që ishte ndryshimi për Bashkimin Evropian. Shteti dytë me ecurinë më të mirë të net qëndrimeve të vizitorve të huaj ishte Serbia me 39.3%. Net qëndrimet nga vizitorët vendas në Shqipëri u rritën me 90.3% nga 2.8% që ishte mesatarja e Bashkimit Evropian, ndërsa vendi i parë e zë Islanda me 109.3%. Gjatë vitit të shkuar, Shqipëria u vizitua nga 10.1 milion turistë të huaj, ndërsa këtë vit pritet që numri i tyre të rritet me 30 deri në 20%.
Diabeti dhe hipertensioni janë dhe shkaqet kryesore të mos funksionimit të veshkës, se që duhet një në 7 persona vuajnë nga ky problem. Mjekët nefrolog shprehen se mesatarisht një në 7 persona kanë probleme me sëmundjet kronike të veshkave. Sipas mjekës Marsida Duli, diabeti dhe hipertensioni renditen ndër shkaktarët kryesor të dëmtimit të veshkave. Një ndër 7 adult janë të diagnostikuar me sëmundje kronike të veshkave. Ndër shkaktarët kryesor të rritjes në progresive të sëmundjeve të veshkave është diabeti, që zë vëndin e parë, vëndin e dytë zë hipertensioni, pra shifat e lartë të presionit arterial, si dhe obeziteti. Megjithatë, edhe trashëgimia e stilit jetesës janë faktor negativ që ndikojnë tek sëmundjet kronike të veshkave. Patjetër ndikohen shumë nga sëmundjet të tjera bashkëqëruese, sëmundjet e veshkës, kushtet ambientale, stili jetesës, mënyra e jetesës, por patjetër rol kryesor ruan edhe informimi, edukimi shëndetësor. Mjekja nefrologe tregon rastet kur një pacient duhet të shqetësohet se vuan nga kjo sëmundje. Shenjat kryesore të dëmtimit të veshkave janë shfaqja e shifrave pak më të larta se sa normalisht e vlerave të presionit arterial, lodhja, këputja, shfaqja pak endjeve në gjymtyrë apo në sy në mëngjes, duke mos përjashtuar edhe ndryshimi i urinimit, i sasisë, i ngjyrës, i përmbajtjes, aromës, dhimbjet në zonën e mesit, në fundin e barkut. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë në të gjithë botën, janë më shumë se 850 milion persona që vuajnë nga sëmundjet e veshkave. Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit po vijon aksionin për heqjen e pikave të grumbullimit të mjeteve të përdorura në rrugët kryesore. Operacioni i KMT-s dhe policisë u ndoq nga ministri i Brendshëm Tauland Valla. Qarku i Vlorës ishte ndalesa e rallës së ministrit të Brendshëm Tauland Valla, ku ndoqi nga afër një aksion të IKMT-s dhe policisë për pastrimin e hekurishteve të makinave të përdorura që shiten me pjesë. Ministri Balla theksoi se dyndja e turistëve drejt Vlorës vjen për shkak të bukurive natyrore dhe pamjeve tërheqëse, por kur deformohen me vareza makinash, atëherë nuk kanë më vlerë. E rëndësishme është që vazhdojmë të gjitha. Vlora është kryeqyteti i turizmit, kështu që nuk duhet të lëmë asnjë varrezë makinash, asnjë vend grumbullim, mbetjesh. Unë nuk e kuptoj që edhe sipërmarrjet, pra baret, restorantet aty duhet të kuptojnë që njerëzit shkojnë atje për atë bukurinë. Ministri Vurin e Duki rëndësinë e bashkëpunimit me qytetarët për të realizuar sa më mirë këtë aksion për pastrimin e territorit. Këtë gjë se bën do vetëm policia. Që roli yt edhe i ekipit në bashkëpunim edhe me IKMT-n e Vlorës, edhe me vlonjatët, të cilët e duan Vlorën atë. Po, e duan Vlorën. Normale, po për atë jetë. Do ta bëj pas. Gjatë këtij inspektimi, Balla shoqërohej nga kryeinspektori i IKMT-s Ervin Hoxha, drejtori i policisë së Vlorës Ermal Muça dhe punonjës të policisë dhe IKMT-s së Vlorës. Ndërkohë, aksioni për pastrimin e territorit vijon në të gjithë vendin. Por gjatë vizitës në Prishtinë, i dërguari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin, perëndimor Gabriel Escobar, përshëndeti vendimin e qeverisë së Kosovës që manastirit të Deçanit i jepen tokat sipas vendimit të gjykatës kushtetuese. Diplomati i kërkoi Serbisë që autorët e sulmit në Banjs të dalin para drejtësisë. Një ditë pasi hodhi kritika të rënda ndaj kryeministrit Albin Kurti, i dërguar i SBA-s për Ballkanin Perëndimor arriti në Prishtinë ku takoi presidentin Vjosa Osmani. Kjo e fundit paraprakisht kishte pritur në zyrën e saj, kryeministrin Albin Kurti dhe kryeparlamentarin Glauko Njufca për të harmonizuar qëndrimet. Gjatë takimit 2 orësh që Escobar zhvilloi me presidentin, kryeministri Kurti mblodhi kabinetin qeveritar ku kërkoi nga Agjencia Kadastrale të zbatoj vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2016, e cila i njep pronat 24 hektarëshe manastirit të Deçanit. Zgjedhëm ndërmjet dy opsioneve. Të zbatojmë vendimin e gjykatës kushtetuese e të na mundsohet ecja tutje me qëllim antarësimin në Këshillin të Evropës. Emisari i SBA-s pas takimit me Osmanin ka përshëndetur vendimin e qeverisë e presidentin e quajti garantuese kryesore të raporteve Kosovë-SBA. How important today's decision
Është shumë i rëndësishëm vendimi sotëm për manastirin. Ishte i vështirë, por i domosdoshëm. Falenderojmë institucionet për këtë hap. Jemi të shqetësuar për ngjarjet e 24 shtatorit. Presim dhe ftojmë Serbinë që të gjithë përgjegjësit të dalin përpara drejtësisë, të marrin dënimin e merituar. Kemi shumë për të diskutuar, për sfidat, përfshirë edhe vendimin e fundit të Bankës Qendrore të Kosovës, për të gjetur një mënyrë për të ecur përpara me dialogun. Këtu përfshihet edhe asociacioni, por jo vetëm. Presidenti Osmani e cilësoi të domosdoshëm bashkëpunimin me SBA-n, të cilin e konsideron kyç në përmbylljen me sukses të dialogut, foli edhe për rregulloren e Bankës Qendrore. Aleatët tonë janë pro zbatimit të kushtetutës, siç e kanë thënë çdo herë, dhe në favor të një plani tranzicional të qëndrueshëm, prandaj besoj se edhe çështja e kësaj rregulloreje do të ecet përpara me një zgjidhje të përbashkët e në interes të të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Escobar më pas në ambasadën amerikane në Prishtinë ka pritur përfaqësuesit serb të shoqërisë civile. Me kryeministrin Kurti ai pritet të zhvillojë takim të enjtën. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka përgëzuar dhe mbështetur vendimin e qeverisë së Kosovës për të zbatuar vendimin kushtetues mbi manastirin e Veçanit për kalimin e pronave. Përmes një publikimi në platformën X, Rama shkruan se e mbështet vendimin edhe pse të vonuar. Unë e mbështes plotësisht vendimin e qeverisë së Republikës së Kosovës për zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese lidhur me manastirin e Veçanit, shkruan kreu i qeverisë shqiptare. Sekretari Amerikan i Shtetit Anthony Blinken ka diskutuar me përfaqësuesin e lartë për politikën e jashtme dhe zëvendës presidentin e Bashkimit Evropian, jo vetëm situatën në Ukrainë e Gaza, por edhe atë në Ballkanin Perëndimor. Në fillim të takimit ata nuk dhanë detaje konkrete, por burimet diplomatike theksojnë faktin se SBA dhe BE synojnë që të arrijë progres në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, si dhe që të ndahet ndarja e Federatës së Bosnjë-Hercegovinës. Takimi me Borrell dhe Blinken, Shtetet e Bashkuara ka përkuar me vendimin e Washingtonit për të vendosur sanksionet të reja për bashkëpunëtorët e ngushtë të udhëheqësit të serbëve të Bosnjës, Milorad Dodik, për shkak të minimit të marrëveshjes së Daytonit. Ata fajsohen se më 9 janar kanë marrë pjesë në organizimin e festës të cilësuar jo kushtetuese të Republikës Serbska. Kancelari Gjerman, Olaf Scholz, nuk ka ndryshuar mendje në refuzimin e tij që të mos lejoj dërgimin e raketave me rreze të gjatë veprimin Taurus në Ukrainë. Pavarësisht presionit që pati nga opozita në Bundestag, kancelari tha se Gjermania nuk duhet të përfshihet drejt për së drejti në luftë. Në përballjen me deputetët kristian-demokrat në Bundestag, kancelari Olaf Scholz mbrojti refuzimin disa mujor për të mos dërguar në Ukrainë raketat me rrezet e gjatë veprimi deri në 500 km, të quajtura Taurus. Scholz argumentoi refuzimin e tij me faktin se furnizimi Ukrainës me këto lloj raketash do ta bëjë Gjermaninë një palë në luftë. Nga këndvështrimi im, kjo është një armë me rrezet e gjatë veprimi. Kjo armë nuk mund të përdoret pa dislokimin e ushtarëve gjerman. Unë e refuzoj këtë. Ne kemi dhënë një kontribut të madh në mbrojtjen e Ukrainës, por është thelbësore që të marrim me kujdes çdo vendim. Maturia në vendimarrje nuk është diçka që dikush mund ta cilësojë si dobësi, siç bëjnë disa. Maturia është diçka që e meritojnë qytetarët. Maturia është diçka që e meritojnë qytetarët e vendit tonë. Të njëjtën me kërkesën e opozitës së qendrës së djathtë në Bundestag do të votohet një mocion që i kërkon qeverisë që të dërgojë raketat Taurus në Ukrainë. Opozitarët gjermanë janë duke shpresuar që të shfrytëzojnë qëndrimet e ndryshme në koalicionin qeverisës të kancelarit Scholz. Të gjelbërit dhe neoliberalët janë në favor të dërgimit të raketave Taurus në Ukrainë. Këto diskutime vijnë në prag të takimit të presidentit francez Emmanuel Macron dhe kryeministit polak Donald Tusk në Berlin me kancelarin Scholz, një përpjekje për të reduktuar tensionet rreth Ukrainës dhe furnizimeve të saj me armë. Raketat ruse godasin në qendrën e Ukrainës duke vrarë 3 persona e duke plagosur 40 të tjerë. Administrata e presidentit Joe Biden do të dërgojë ndihmë ushtarake me vlerë 300 milion dollar për të ndihmuar ushtrinë ukrainase në përballimin e sulmeve. Okay.
Raketat ruse sunuan sërish pjesën qendrore të Ukrainës në Kryvyj Rih, ku 3 persona humbën jetën dhe 40 të tjerë mbetën të plagosur, mes tyre 10 fëmijë. Dy ndërtesa u goditën duke shkaktuar dëme të konsiderueshme. Pamje tregojnë flakët që përfshin pjesën e sipërme të një bloku apartamentesh dhe ekipet e shpëtimit duke transportuar të lënduarit. Sulmet e tjera u regjistruan gjithashtu në të gjithë qytetin. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky u zotua se Rusia do të jetë para përgjigjes. Çdo ditë qytete dhe fshatra tona përballen me sulme të ngjashme. Ukraina çdo ditë humbet njerëz nga agresioni rus, u shpreh ai. Nga ana tjetër, zyrtarët rusë në rajonet në kufi me Ukrainën raportuan se Kievi nisi një sulm gjithë përfshirës me dron duke sënuar sërish objektet energjetike. Administrata e presidentit amerikan Joe Biden do të dërgojë në Ukrainë ndihmë ushtarake me vlerë 300 milion dollar. Paketën e parë të ndihmës, teksa projekt ligji për një tjetër paketë të madhe vazhdon të jetë i bllokuar në Kongresin amerikan. Fondet do të përdoren për të dërguar artileri dhe municione për sistemet raketore amerikane HIMARS në Ukrainë. Mes të tjera, është Biden në një takim me kryeministrin polak Donald Tusk, siguroi udhëheqësi se mbështetja e SBA-s për Poloninë është e hekurt mes shqetësimeve në Evropë, se presidenti rus Vladimir Putin nuk do të ndalojë agresionin e tij ushtarak në kufijtë e Ukrainës. Shkojmë në publicitet.